Ministri i Jashtëm Serb Ivica Dačić ka bërë disa deklarata që në Kosovë janë konsideruar kërcënuese për serbët që bëjnë të ditura lokacionet e shqiptarëve të varrosur në territorin e Serbisë. Mos u merrni me amerikanët, gjermanët, turqit dhe gjithë të tjerët. Çfarë të bëjmë me serbët të cilët flasin budalloqe të ndryshme? Ju tregojnë shqiptarëve dhe kroatëve se ku janë varrosur shqiptarët në gjithë Serbinë, ka thënë ai për një televizion në Serbi. Reagimi për këtë deklaratë ka pasur edhe në Prishtinë dhe në Bruksel.